ih maknu škole. Onda taj zove. Ja pekajem tu njerinu ne pritos. Sa shumë gjëra ka bërë Zoti Pacolli, ne nuk mund t'i numërojmë.
edhe të fillojmë të numërojmë ne nuk mundemi. Se sa e çdo ditë bën diçka. Kur e keni parë një ditë që ai nuk ka qenë diku të takohet me dikon që të flas për Kosovën, për ne, për armërinë tonë. Dhe prandaj unë gjithmonë dëgjoj këshillën nga Zoti Kosovit, sepse kemi se çka të mësojmë. Është inspirimi, është motivimi. Gjithmonë kur e mendoj dhe kur e shoh se çfarë bën atëherë, çfarë bëj unë pra si ma? Unë do e taftoj tani dhe na të regoj pak për jetën e ti dhe të flasë me shpirtin e ti të mafë. Dhe... Prishtina, në Krim, në Mbej, e ka në sajën me. Dëshiroj që ju më si një jokë. Por duke se energjia ju pozitive këtu, filloj të reflektoj të këmë dhe unë përgushin energji pozitive. Falemderit. Mëza është një person një jasë zakonëshëm, anë ka thua këtu, që të jonë bashkë me ju, dhe unë këtë fjesë këmë pranua me vëmet, edhe pëse kemi posë problem të gjenë orore me dukë të kur, jemi në fushot, por si të qëtë ishte knasi që më dakurduam, edhe knasi me në modë se edhe ashtu agenda dhe joj që ne të jenë këtu së bashku. Unë këtë për marë një takim që unë sinqeresht inspiroj edhe nga ju. Unë shof ju për cjeli gjithmonë dhe shumë herë dëshiroj që t'jo me ju dhe t'kallon momenti dhe qasë bukra me ju. Por koha, koha në shtetilës me lijon. Shembol të një dronë, vonë, jërë dhe familja ime, unë nuk isha aty, isha dikon tjetër, o këfeva, me vones, fëmit kishë në rome fjetë, sot më nxes, po ata mundësin të ishoftë, kjo me ta pak, unë në punë mija, ata në punë prapë për Zvicën. Isha vetë në bytë rionë me ta. Unë në mos e ndi vetën shumë sigurët që ne në këtë ndërmatësi përbash dhe të dojë. E gjitha të, se e di nga praktikat, se bashkimi është fillimi mirë për seksive, harmonia është progres në veprim që e vërë dhe përnosh zboshku nuk ka mundësi nësë të ketë sukses. Dhe fëtë zboshku nëse ne jemi në harmoni e respektojmë njëri tjetër, e dojmë njëri tjetër, e dojmë shënimin që e kemë suksesi dhe tjetë i garantuar. Dhe si gjdo herë unë me mozën nga njën, me mozën nëmër 2, tako shpesh dhe trajtoj gjëra. Dhe unë, desi këndonë gjithmonë maj ditur, maj lundur, këndonë maj forcuar nga takime tonë. Por, sigurisht ju keni folë shumë herë për karakterin e njerit. Shumë kosh u njetë, shumë kosh nuk me njetë.
On jam njeri që për qëllim jetësor e ka pasur që cilën me njerëzit, ashtu si që unë kundosh që njerëzit cilën në mu. Dhe këto jo munduar gjithmonë që jam ahi. Nuk është diçka që unë kam improvizu botë, por diçka që ka linë bashkë në mu. Dhe gjithmonë kundosh që cilën me njerëzit ashtu si që a kundosh që ata cilën në mu. Dhe gjendja ime gjithmonë në çdo veprimtari ka qenë maksimumi që mund të arrijet. Nuk kam pranuar asnjëherë që të marr një gjymë zgotë dikun, apo diçka që tonë kom targetu që të arrij maksimumi. Dhe a kom arrit atë, apo jo, është një histori tjetër, por shumë e rasteve, unë e kom arrit atë. Ekzistojnë disa parakushte. Parakushte pra cilat jo keni bashkjetu me parakushte. Nuk jo kushte që ti i kryon sot dhe thu se on o pregadita tash të arri maksimumin e asaj që on du të arri. Por janë ato parakushte cilat të kam përcim të mjetë. Arritjet e një bashkëmishme për një njëri të sukseshëm, edhe për mu që kanë qenë, dhe do tjene dhe për ju, duhet të shërbejnë si nëzitje për arritje tjera. Asë njëherë, mosë nga botë është shumë dinamike, gjëra të ndodhe me shkeci dritës. Mosë nga një asë njëherë në basë një arritje, dhe të thonit, ta shkondonjë, po pushër. Edhe në do që keni shkohë në fitness, dhe keni kry një jatë fitness, kërë po pushër pak, ke pushër dy dritit, mo e ke pas shumë shkirë me atë rifilu pratë. Mosë ndarëni, të thërë, tjetë gjithmonë me arritë, tjetë nëzitje, shka për arritët tjera. Dhe jeri sa dhene të arritja e mund shkër maksimale. Dhe o kërë dhe përmashtë, kërë e tha, në mozët të kushetit, sa sfida i konkurrito. Shumë sfida një jetë, shumë arritje, duhet thonë, duke thonë nga zdutje marogant, por shumë arritje dhe me njëherë sfida tjetër. Një sfida tjetër, po të rritje tjetër. Bile në libri të që e kushtru, e po dhe në titull, titullot, nga sfida në sfida. Dhe për mu sot, kretë kjo jetë që ka kalu, ka të shpejtësi, duke që ka qenë vetëm sfida. Por, duhet pashtu të thonë se këto sfida kanë përfundu në shumë të nëranseve me rezultatën, me sukses, që vatë mu më kam bëllë kjumëtur. Shpejtërisht kjumëtur. Për asyrë që mu më kam pregatit që të dëshmohet aje që unë e du t'ja. Nuk jem duke forë për para tani. Egziston do shta një ndryshim e njëve biznesit tipik dhe mu. Do shta shumë herë, kam mos eroni, jam të njëri atipik i biznesit. Për arsye se kontratat që kom pasë nuk i kom shëquaj nga aspekti i shumës të kontratës. Por gjithmonë i kom trajtu dhe i kom shëquaj nga vëllimi i punë që duhet bërë. Dhe ato mu, adhe, kë parim mu kanë dhimore atë shumë. Duhet të thëmë dhe juve. Pa morë parasysh, qëtar kontrate do të nëshkruni një dit me partnerin e juri. Mos e shqyqoni sa është shumë, ajmë në meqenë dhe një shumë banal i vogël. Po shqyqoni dhe dhimin e sotë, qëtar punë e ju duhet dhe mi,
dhe ajo u juve ju bën ti besoni vetë vetës se ju jeni aty për të kry punë. Dikosh që ka dhënë një përgjësi shumë të madhe dhe këtë përgjësi ju nuk duhet të abuzoni me këtë, por ta kryeni. Dhe kompenzimi vjen në fund. Ai duhet të jetë për çdo punë, si të gjithë. Çdo gjë në jetë, unë është dashtë të mësoj. Mësoj si të vishën, mësoj si të silën, si të ullën në trenë, mësoj si të ullën në restorant, të ushqehen. Çdo gjë është dashtë të mësoj. Për arsye se, sigurisht ka një numër të madh fshatarë këtu, unë vi prej një fshati dhe në fshat, as kush nuk ka pas kohë që të më mësoj, as që u shihemi dhe kur u shihemi kur han duhet bëhet goja mbyllur, buzë mbyllur e tjera, tjera, tjera. Por ne kemi ngron ashtu si që kemi mund dhe jemi eduku ashtu si që kemi mund. Kur kom dalë relativisht i ri, kom shku jashtë, kom dalë me paj mbushë të gjithë në dhe dhe gjithë gjithë e kom vrejtë, unë të gjithë është të mësej. Dhe, jo vetëm të mësoj, dhe kjo ka qenë një gjohë që unë do t'ju rekomendeje ju të bërë. Po është dashtë shumë herë të mësoj, të rrimësoj, pra, deri sa kom qenë gjendje ta interpretoj, ta spjegoj. Spjegimi ka ndodhë edhe vetëm me vetën time. Shumë herë, në busë qeshti, ka ndodhë që kom shku para përshyves edhe e kom përseri në fetë atë që e kom shku. Dhe kom të tu atë ku atërgoj tjene. Dhe nëse kom qenë ekselent në këte, dhe fetë unë e kom kuptu se atë e kom shku, vetëm atër. Ado Brunca nuk ka qenë të parë imi. Dhe unë gjithmonë përsërisë shtohërë të këmiqtë e mi, të njerëzit edhe në tubimet ndryshme që kërkojnë djesë nëse dikem pa dhe dashë e kom shkyjë ose e kom pëngu një shka. Dhe me qëllim unë nuk kam vepru asgjohë diqka që ka mundë të shkoj në dalë të tjetëri. Për arsye se i thash se atë nuk e kisha dashë onë që t'i poshtë ma përmu dhe nuk do doja asë një herë të bëjë. Por, njëri ju që punon, gabon, njëri ju që hirës, aje është subjekti i gabimeve, gjyshim, thoshte, onë asë një herë mirë nuk do të vdesë prej automobilit. Unë nuk jubi në ato, nuk i grajë në ato, vidit edhe jëmë lartësojnë, edhe për të duhet edhe eshko. Por do ku që është i mbulhun, dikon është edhe subjekt, është shenjesë e gabimeve, por gabimet ndohen me gabimet që jëmë bërë qëllëmshëm dhe ato që jëmë bërë rastësishëm. Ato që jëmë të rastit, kërkuat falje dhe ato, duhet të falë, praktikisht. Unë kom utuar gjithmonë një farë mënyre me një farë vetëbesimi. Një vetëbesim edhe në atë që kom bosë, kom posë të një. Ka qenë një rast, unë kallova treva klasën e tretë të shkollës normale. Dhe e dija se egziston këtu në Prishtinë edhe mundësia tjetër shkollën e mesme me kry për 4 vite. Dhe ishe gjimnazi. Dhe unë u interesova, nuk di si këm ditë atër, këm qenë fëmi, u interesova si është mundur me kalu për shkollën prej në basë viti 3 shkollës në mojë në gjimnazi. Dhe në thanë se duhet shumë ku, duhet të nështrojë njësa provimeve nga ndryshuse dhe onë thash punë.
Все целим то, что се освиде море, ве он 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 е бирате, ве шкова, ве свидова били биле джуе латини. А смеле на мен пробите муи ме су джуе латини, се он пота бите муи си вере се су, ве шкова се в су се тот, ке чен мир, не тьера се нук тот, нук тот пенгой, джуе латини, се он профессор, ju doni, on ju se da ljube, ju doni to pet nešto se dovoljte. Kada smo vas tri kore, da je Toma Tise, kom vas tri kore, da je Toma Tise došla, on kom suve, di shka mati e presidi, sinceri. Edhe, ajte non të mbyt, edhe on vesha, sinceri, shti nije, na to dhe, on dalë, as tre minuta nuk dohi, krejt kjo ceremoni dhe on kaljova dhe latinishte. Prandaj, friga te nëse me ndonë të suksesi, friga nuk duhet tjetë pjesë e duja. Friga është diçka që të ngonë suksesi. Friga, bile bile, verë njerëzit në gjumë, do thet i verbonë ta. Dhe shiqoni dhe primet e juja që vërënë, thironi nga frika. Spori, nëse doli, dili para dikujtë të trisni. Edhe unë jo këmë posë të rinë, por në moment, ndaljëri njëherë shiqoni në sy, edhe merë një frymë nga, po më ndoj, thel, njëherë dy, edhe e shimë nëse ju lironi nga frika. Dhe nëse boni diçka dhe keni fikë se mos po ka boni, ju hiqene nga koka dhe me doni se këto nuk ka fikë, o do të bojate. Doni me eliminu fikën nga jeta e juj, e sidomos aty ku flitet për suksesin, për asyje se frika i bën njerëzit pasit dhe pa përdojshme. Unë këmësu shumë edhe për këtë që ku jemi, për këtë kohë, vetëm duke i falenderu të kalimës. Gjdo njeri i suksesit që fillon një vëpërën për diku, a rinë dikon, nuk duhet asë njëherë të harroj se është doshtë fillohet prej asoj pike kuaj ka fillu. Tjetër pikë fillimi nuk egziston, të fet, natyra ka doshtë ashtu që ajë fillon prej asoj pike. Dhe asë njëherë mos harroni të keni në vëmën për shkrimin e asoj ku keni fillu, ku keni qërë. Dhe ajo dhe të shërbem shumë një. Dhe nëse filloni dhe të fusni në funksion kaljurit, të mire dhe të kaljurit, ju do të gjibin me më këshilat e gjyshit, këshilat e mëmës, këshilat e babar, këshilat e meqve. Dhe ju do të gjeni një kopsht, kështu ta onë fertil të këshilat, dhe në vëjtë që të këshilat të meni dhe të implementoni. Nuk ka familje që e këshilat të mime e vetë keqë, por nëse nuk ka familje, po qoftë edhe ndoshta me background kriminal që fëmijën e vetë e mëson që ajë bënë diçka kriminale. Dhe mos harroni se ju do të keni malje me mësu, mu adaptu në prezentën, vetëm nëse filloni dhe studioni njërë detajua kaljurën e ime. Unë njofë njerës suksesit, por nuk njerës të suksesit nuk jonë pesimist. Ata jonë normalisht njerës një tipologjie psikosociale, për shumë, dhe të këta shumë rohë, do shta vetëm 1% ose 2% këmë pofë tyra të ljodhura, të raskapitura,
njeriu i suksesit është njeriu i energjisë pozitive, njeriu i lumtur, njeriu i luftëshëm. Sinqerisht thonë, juve që ju shoh këtu, gjithë jeni në rrugë të drejtë. Gjithë jeni ata që shumë kurios, zbuloni gjëra të reja, shumë kurios si të filloni të angazhoni për armërinë e juaj dhe shoh se keni një vullnet të jashtëzakonisht të madh. Po edhe muj me paramendu që jeni shumë kreativ në planet e juaja. Dhe unë do doja shumë që pas vetë viteve t'ju shoh. Dhe jam i bindur se shumicën e ju do të shoh ashtu të lumtur, do të the nëse bëj një analizë, unë shoh se ata kanë pasur sukses, do të the. Nuk kanë dështuar në vjetë. Dështimin, ma vëllë dhe të thëmë, ishte për fjallorit. Por, këtu, ka një rol shumë të madhë, i cili rrënë që ka posë familja, rrënë që ka posë fëqiu juj, kolegu juj, shoku juj, me cilin këni shku në shku, këni do kohën me të, ambientin cilin jene rritur. Dhe këto gjëra e bojnë ndarje tek njerëzit. Njerëzit shumë të vlefshëm për shoqëri dhe njerëzit ma pak të vlefshëm për shoqëri. Dhe thetë familja, ambientin ku jetoni, shoqërin që frekuentoni, institucioni edukativ që frekuentoni, njerëzit, mësusi, profesori, ndikojnë shumë tek ju, që tek ju, tek njerëzit, që ata të ndohen tek njerëzit që morën rrugën e suksesit dhe tek njerëzit që jënë ma, normalisht, nuk po thëmë dëshuar, po ma pak të suksesur. Dhe sa ma i mirë tjetë kjo ambient, sa ma pro suksesit është kjo ambient, aq shansi juaj është që tjeni suksesur. Kërë thëmë të, unë gjithmonë kam në vend eksperiencë të time. Shërë, aty ku kam dëgju që o folë për suksesin, po flasë të pjesë e suksesit të është të edukata jote që ngritë është pjesë e suksesit tonë në lavon, është të njëra si ti ke jetu në fëmijërin të ove, që ta familje ke posë, edhe kjo e dikon. Por, më vonë, kom frekuentuje në vend diskotekave, kom shkuje dhe kom përcijen forumet në ndryshme. Nuk kanë qenë ato të specializura sot, si përse këto që ju i keni këtu, por nësy se kjo është një ecje me kohën, këto janë fenomenet kohës, tani, përpara ka posë ligjerata masive, me për kisha, me për hodet në ndryshme, dhe është foj, ma të e për jo për qëllim suksesit, sa për një qëllim tjetër, si mi e duku njerëzit, qoftë nga feja, qoftë për shkak të formimit, të një mendimit për respekt ndaj shtetit, ose të ndonë dhe një problem dhe kunde njëzit të kemë informu në detaje për atë problem dhe normalisht përtar dhe të momenti ose me denua të moment ose me mështetë atë nxarje që ka ndonë. Por nuk më shku gjithmonë ato në të forume dhe gjithmonë këmë dalë dhësi kurios. Edhe ju du një tjeni kurios. Asë njëherë, truri njëriu nuk është i përmbushur me kemë shumë, vetëm një pjesë vogë të truri që është përmbush, të thetë ajës, gjithmonë hapet e hapet. Sa ma tepër që njeri është kurios për gjëra, asë ma tepër hapet të truri, si kurse ajo
spuja ai fëmës spuz, që si më se ajo, që sa e një në dore, ashtë në tjetër hape. Kështu edhe truri me njerë, në thetë që është të përgatitur që të absorboj informata. Mirë për të ketë që absorboj që qënë, privonë e truri në ju, mos absorboj informata negative, por vetëm pozitive. Por arsy se ato ndikojnë shumë edhe në kvalitetin e jetës të juj, por ndikojnë edhe mendësimin e juj, edhe përgatitjen e juj për sfidat e arshme. Unë gjithmonë kom dashë që mos të zhgënjej, që njerëzit mos të jenë zhgënjej në mu, dhe unë mos të zhgënjej njerëzit. Këto për flasë për asërë nga dimensionet e më varë, po flasë për kontrata, shambu, në firmen time, nuk ditash, sa kom qenë unë, aktiv, në krejt ato kontrata që janë implementu, unë kom pas asë një proces gjithësor. Por asy se qka ka pas e kontratë në renda, mund ka interesu edhe ku shkru një letër dhërë. Sa ka qenë, si ka qenë dëllimi i punve, edhe afatë kur duhet kërë. E tjera, do fetë është kaj përgjithësia në pytje. Dhe ju duhet me tjeni përgjithëshëm ndaj gjithë të punë që lërëni. Unë e shohë se në Kosovë ka një tendencë që në moment kër në shkruhet kontrata, aj nuk ja filloj punës, pa orë në thëtë mjetë para, unë ja filloj punës. Unë mojë të kuptoj se para të në vijte, por do të ishte shumë adinitoze që aj të kryu një pjesë përgjithsisë dhe të vjenë të tonë kompenzim më nëtë. Gjithmonë kër shkruhet në restoran, njëherë ne morëm shërbimet, ushimin, dhe më vonë paguim për të. Dhe kështu do të ishte mirë edhe ju për biznisit e juja që do t'i hapte, ose keni hapte, që të kërponi për njerëz e gjithmonë, e njëherë t'i demonstroni, t'i thoni ati se që undime bo, unë e boj kërët, e kom bo, një pjesë të angazhimit e kom përkry, dhe atërë të kërponi pagesën. Këtu nuk është puna e pagesës, është puna e përgjësis që ti me. Do të thëtë, me njëherë të klienti juj, ju kryoni një besim krecish tjetër, një trajtim krecish tjetër, dhe këtë pose harë. Se cili prej josh, edhe unë, kur lindin, e kemë një vendit të. Dhe atë ajo është njëri zhvillohet dhe drejtohet drejt volumtimit të ati vendit poshë. Nuk e dinë mas poshë, se cilin me pytë ku do t'jeni mas një viti, nuk besoj që do t'jetë absolutisht i saftë cici. Por, dhjetë se se cilin e ka një dherë që i takon ati dhe ne duhet t'jeni në hyrëntin të ati vendit. Unë gjithmonë kom qenë në hyrëntin të vendit. Ku e shkon gandit. Së mëndë dhejta, së mëndë dhejta hap, së mëndë dhejta hap, edhe pashe që mësë është vendin njëme, vendin jelë të ti. Dere sa, unë besoj se kom gjithë vendin. Por, kja mund me ndodhë, së në qenë, me 20 vjetë, 30 vjetë, duhet me kaju kohë e madhe. Këtë marë prej asaj, si që ne veprojmë. Nese ne veprojmë, sukseqër dhe e kemi gjejë ma shkejtë, nëse nga darë edhe procesin nga dësë. Por një është e sigur që se cili pre jush duhet të intereson vetëm vendi parë. Ju jeni ullën të ashtu si jeni, por ju rekomandoj hera tjera ku t'jeni, shkoni ullën vendin e parë. Se cili pre jush e ka i takon vendi parë një jetë. Edhe, se cili për jush... Jo thash, të këthejmë prapë e ajo, kërkone maksimumin e arritjes. Maksimumin e mund që të arritjes. Dhe jo kërkone ka një mund. Se juve, ju ka kryu përëndia për atë, për atë që do të aboni njëtë me qenë i pari. Êshtë absurd
assurdo lo scambio di giuche, poi fermi per pessimenti, accetto da poi niente, io lo tieni il porto. A te il tuo mi posso ascoltare, ascoltare. Un niente intime con il Vecru, c'è io il comandante di Juve, c'è Moschiet, c'è niente, c'è Lini, tiet ai like motivi, creosor per lui. E io ho deciso di uscire. Të shira është diçka tjetër, se fillojmë me posë të shira, të isha sërta aty, ta bëhesha, tjetë. Por bëne qëllim aty, edhe filloni esi për parë. Qëllimi është me rëndësi, qëllimi, target, që anglisht e quajmë. Njerëzit kanë lindë, që t'jenë sukseshëm, se cilin nga një, e si do mos ju këtu, që jeni plotë dhe gjithë pozitive, që i trajtoni këto tema me mimozët, shoqen ti me gjdo herë, dhe unë, kur kërë do një event këtu, në hotel unë e ndijë dhe nëse e unë ullë ndikur larkë, e ndijë atë, edhe shofë, se ju shofë se të gjithë jeni ftyra pozitive që qeshtë. Kjo është rezultati i asoj që ju fashë se suksesi njerëzit i bon punëtur. Dhe nuk ka njerëzit suksesin që është me nga përmej. Njerëzit suksesin që është me nga përmej. Ote, gjdo herë që e zgjohëm, tentoj me qenë me tru të pasët. Të thëtë, nuk kam asë një anëmet në botë, krejtë botë a ecë si duhet, gjithë gjohë është në regull, halë në gjesë, pivin makinë dhe fillojnë me ardhë në vend punës dhe duke ardhë fillojnë problemet, o nuk i qujë problemet, por fillojnë në do vitë. Dhe me në gjesë, unë ditën e fillojnë si kurse dikush që fillojnë një letër bardhë me i vu shkronet e parë. Dhe kja është një gjërë që në mund dhe t'ju rekomandojë. Me këtë duhe thënë, mos bashkjetërën me t'keqen, ju lutën. Bashkjetesa me t'keqen ju pushtonë shumë. Bashkjetesa me t'keqen s'pari ju bonë junë natyshë. Ju bonë agresivë. Bashkëtesa me të keqen ju bënë njëri jo të kanëshë. Shqyqoni edhe lironi për të keqes. E di, do shë atikush jam ka morë 2.000 ojë. Edhe ju lëmi ato mjetë e mrapa, ashtu si që më bëne shumë herë, dhe nuk i mërëni. Por haramën fundit e stuji, i këmë bëne. Edhe se njështë të asaj në shumë. Ishte ato të keqen. Dhe sa më pak problemet dërgërën në shpirë. Shqyqoni në në dikon baskurës, nëse jeni të shumë të Theodore dhe foli me një shokë, me një njëri, doshë, ndroni disë lofë, dhe sa më i dhirë për i problemeve, që unë prapë nuk i qujë probleme, po fenomenet të ndodhë gjatë ditës, dhe të shqyqoni, e lirore me tyre, se kleni më mirë, fjetja gjumi është një parakosht për kvalitetin e jetës. Sukses kanë vetëm njerëzit që kanë jetë kualitative, mos e harroni që tonë. Asë njerë, nuk do të vetë të meritu luks, por që kanë jetë kualitative, që kanë ushqim kocaktuar, që flenë ato orë që jo në destinuar për fjetë dhe zgjohën me nxesë dhe nuk jetojnë me të keqë. Nëse shqyqoj, unë e këmë përcjellë proceset gjithmonë me vëmendje. Asgjohë
që përdojshë, se përdojnë në gjona që nuk vëjë për qërë, e shepë në shpërë dhe dikem, dhe ti e shepë në syrë dhe në mendi nuk e shepë, por në syrë se nuk e ki qëllim, nuk e ki po qëllim dhe e pate, por kjo intereson në gjithë gjona, mos, onë njëtë komësu edhe prej billboardëve, diçka, edhe prej reklamëve, se lemë onë do shta një cotë vjetër për këmë gjithë dikun e komore për shpallus dhe gjithon këmë kumësu diqka. Edhe ju shëqëni gjërat me vëmendje. Nuk ka në zonës të keqë, dhe do. Krejtë kemi sërë, nëse në zonësre, kësa jome ju shpjetorë dhe ju interesantësimi, këta jome të mirë e kuptojnë krejtë. Nëse kësa jome ju interesantë vetëm shporti, ata asë gjë sërë kuptu. Dhe thëtë, nëse unë flasë për sport, ta shkëta e këptojnë në perfekt e këta tjetëri. Dhe thëtë, se cilë në është i aftë ta bëhe, të mirë, po duhet koncentrimi. Gjdo kënë dhe koncentrimi hopë, si që thashë prapë për shkoj të truri. Mirë po, prapë ju thëtë, se koncentrimi nuk është dishka që e dryllë i butonë dhe hopë prapë, a i duhet vetëm të gjërat cilat ju i donit të ndigjonit, gjërat që donit të mësonit. Dhe kur është në pyjtë e suksesi, sa ma te për të keni vëmendje, dhe ta keni parasysh se kërkon vëmendje, kërkon punë për kushtim dhe vëmendje. Gjdo gjohë që ne në rëthon, kisha thonë të ne është sekundore, por atë që ne kemë brendësinë tonë, ajo është primore. Sa ma kvalitativ jemë brenda, sa ma energji pozitive mbajmë brenda, sa ma shpirt bardhësi që quim kemë brendësinë tonë, aqë ma të mirë jemë. Sa ma do shlirë, e thot, po, aqë më të aftë jemi për marrëdhënje, qëka është marrëdhënje, me marë dhe me dhërë. Dhe nuk e egziston asë një biznes në botë ku njëriju vetëm merë dhe nuk je. Gjdo punë ka një fatë marrëdhënje. Dhe duni tjeni kujdeshën që kjo marrëdhënje tjetë proporcionale. Nuk gëzoni asë një herë ju të ndihini i në nëndërësuar, po mundohoni që edhe partneri ju mosë ndihet i në nëndërësuar. Ose, ju i kompenzuar për punët që ka luar. Këto janë relacione, ose mardhënje që krijohen, dhe janë mardhënje qënosha dhe gjata, nëse ju arrimi të bërni ato. Njerëzët presin prej nesh, prej jush. Na jetojmë në shoqëri që është standardi, është jo i njëjtë, edhe vetdia nuk është e njëjtë, dhe shumë njerëz ofrojnë ose kërkojnë ndihmë. Unë në jetë si njeriu i punës që thonë jo mundu, lasë nga vetëvetja, unë jo mundu gjithmonë që njerëzit të përgjigjen në pritit e tyri. Pozitivisht të përgjigjen në pritit e tyri. Sigurisht, dhe se ato të kanë qenë normali, pritit normali, se të kosh mund të pritë që nëse t'ja pagu që t'ashtë 1 milion në dalje prej tisa kimi, po është pa mund të rejë. Por, ne, pritjet normale, dhe thëtë ju mundu gjithmonë që t'jom aty, gjithmonë, edhe ju mundohemi, për arsye se kur kemi mundësi edhe ma të jetë, ose, po e thonë, kjo ju ndihmonë që mundësit e juja të rritit, se kjo krijon një fakt mardhonje interesante të kënjëzit, krijon një relacion interesante të kënjëzit. Dhe kryon miqë të mëlaj. Shumë herë
njerëzit i abuzojnë këto, por asë një herë mos t'jenë ato abuzime shkaktore që ju mos t'a bërë një atë. Gjyshi, thashtë gjithmonë, ndoshta i ki 100 njerëz para teje dhe ti duesh e din që aty është një njeri që ka nevojë për ndihmën tënde. Dhe ti që qënë prejtë, sënë e identifikonë, po shështarë, që ka dohet me bo, i thëshë e gjyshë nga të rasë. Pa, ndi bojë që e bëjë. Dhe aty edhe ajo është që... Folëm për qëllimin që është ka qenë gjithmonë objektiv i ime. Edhe jo, mos e harroni qëllimin. Por qëllimin mos kalkuloni me arritë me forcë. Ose me ndonjë mekanizëm që mund me dëmtu dike. Se atëherë ju ndodhë një herë dy, ju zbulojnë kur një kredibilitetin i ime. Sidomos, forca, presioni tek biznesi nuk shkon. Biznesi është një veti e cila është një farmyre që bën pjesë në ato veprimet që cilin dhulturitin tek njerëzit, që përse edhe martesa, pashuria, edhe biznesi është i tiri, i nevojshëm, shumë i nevojshëm, po është aja natyra e veprimeve që cilin dhulturitin. A do të kemi shumë sukses, apo pak sukses nuk ka dhe një formullë. Kretë varet nga ju, nga përkushtimi ju, varet nga dëshira e madhe për të këru, varet nga mundësimi që kemi, varet nga afsit e juja për të liru nga frika, dhe normalisht varet edhe nga kreativiteti e juja, dhe normalisht varet edhe pak edhe nga kapitali. Por, unë ju thëmë se kapitali është më pak se 50% e veprimeve që duhet bëhen për të arritur të suksesi i madhë. Dëshira e madhe, dëshirë të madhe kanë vetëm njerëzit që kanë kreativitet. Unë smujme me posin dëshirë që ne e se tjonë dikun nuk di të shkojnë në Paris, nëse nuk jam edhe kreativ, edhe nuk e kom para me ndue në kokën time, mënyrën si do të arrija atje. Dhe mënyrën si do të arrija atje, unë filloj me edosht atje, mu të shurun atje. Dhe unë praktikisht impenjohëm atje, dhe e filloj rukëtimin ti. Po gjatë rukëtimit, nëse unë këmë shku në aeroport dhe s'ko aeroplan, do të trejt bjën poshtë. Nëse kryoni një ide, e cila përcilët me krejt të që e thashtë kreativitetin, dëshirën e modhe, angazhimin e shpirtit në te, ju kryoni ide, endër në kemi të vëpimin, dhe filloni implementimin e ides, dhe do të shifni se kësa ide në ujtër diqka. Koha. Nëse ides nuk i ka onë koha, është kohë e buhë. Nëse i desë, i ka orë koha, a herë ideja. Ideja është atë që fuqeshme, sa që nuk ka ushtri që mundet me ndonë atë. Dhe unë raportin, ose në programin e aktores, kur pa ta orë, disa shtyllaj, zhvillimit ekonomik, ishën zonat e lirë ekonomike, ishte dialogu me Serbinë, vitën 2007, mu kam pas akuzua të herë rëndë se unë du dialog, se në natë kohë në Kosovës kam në duke asë kush për dialog. Në natë kohë kam në duke njëzë se këtë bëtë asile rrëth Kosovës, se në rëne do t'i kalëm sfida. Kom folë për dialogun, kom folë për zonat e lirë ekonomike, për bujësin, bujësia ishte i kështë adonë minoritarëve, me respekt për ta, por këshën konsideru si një misli pa rëndësishme i përmë, i u dhe minoritarëve, e tjera, tjera, tjera. Dhe aty
fecja për programin ekonomik, sot mas 13 viteve, sot disa parti flasin për këtë. Sot flasin për këtë dhe tentojnë me fut, keni në gjuhë për flasin për agroekonomi, por ata flasin jo nga një mësim që e kam su si jo edhe së su, dhe e kam prunje, por flasin se e kam dëgjuar. Dhe flasin për dialogu, një flasin të tonkurë të dialogu. Dhe thëtë koha të shta sa i përket të dialogu, e dhja i në për dialogu ka qenë e hershme, po sa i përket zhvillimit ekonomik ka qenë atëre, ta shumë zhvorë, por arsye se do doja ta shofë diken që të ndonë me rihop një fabrikë një industri në Kosovë. Është e pa mundur. Një, ose një kompleks ushqimor. Është e pa mundur. Sot e pa mundur. Edhe pse kemë shumë punë për bërë, na importojmë, edhe pse kemë fuqi kundore. Por ekziston ta, ka një koha, është e dikuj tjetër. Koha e globale, globalizimit që është. Ne nuk do të mundemi edhe 2-3 vjetë me prodhum asë një produkt në Kosovë, nëse ne nuk e kemi bon brendimin. Do të thëtë, kohët të ne në Kosovë, edhe në rajon është për brendimin, duhet brendimin. Ne duhet shkojmë atje ku jonë emrat e gjdo prodhimi. Biskotave, veshbothjes, qumshtit, njëshit, dhe ata emrat i përvecojnë. Ne si përvecojmë ata ne në garantojmë, do të thëtë, prodhim dinitot, kvalitativ. Ajë prodhim, është i gatshëm me atë emrin, do të thotë të shkoj dhe të hyj në rrjetin e tregtar global. Dhe kjo do të ndodhë kështu. Punësimi i këtij rrimis nuk do të ndodhë në mënyrë masovike si është folë para shumë vite. Tani punësimi duhet me orientu dikon tjetër. Dhe ku të vjen e ndërmorjeve globale, që la vinë këtu, që është e ato të mëdha për vogla, dhe krejt përkushtimi ynë që ndërmonit tona tjenë pjesë e mekanizmit global. Do shta prodhojmë vetëm një paketim vogël për diçka që është globale dhe ne do të bashkëtojmë me ta. Do thëtë duhet ekonomia të vjetën global dhe atë është punësimi për të rritë tonë. Për arsye se punësimi të kompanit globale kërkon diçka tjetër, nuk kërkon vetëm një të ri që vjen, po kërkojnë edhe një kvalifikimi dhe një do të kemë shansin që përmes të ojtë të ri kvalifikojnë rinin të fuqin punëtorë. Dhe shtylla tjetër është, unë e quaj gjithmonë, industria e shërbimeve globale. Industria e shërbimeve globale. Ne kemë një fesor në dorë, në Kosovë, në rajon, që është rininë, proaktive, një rini që nuk flenë, një rini që është një vizit, një rini që është e lidhën drejt për zdreti me botën dhe ata do t'jenë bakqit e përgjësive, ata do t'jenë njerëzit që do të ofrojnë shërbime në nivel global. Bota vunë për këte. Unë dhe gjoja tje prezidentin e Serbisë që parë një paracitë e parë në parlamentin dhe të thonë se qka, ku do t'jetë Serbia mas 50 viteve, ku do t'jenë shqiptarët mas 50 viteve. Dhe këtë trend i vini nuk duhet të humë ende, ne duhet të zhvillojmë rinin tonë, ta edukojmë rinin tonë, dhe ne do t'jenë bakësit e këtyre përgjësive. Ashtu si që ka qenë hebrejt, do të thëtë në kohërat e kokalinë dhe Izraeli. Ne duhet t'jenë ata, gjdo punë duhet t'jenë praktikisht akter të mënyrës të rejtë të ekonomizimit. Onë kam zhullin këte, dhe këte që po e thom, nuk po e thom, shtu po jam i bindur dhe kam gullin këtë që ka i thash. Do të shifni se krejt proceset do të zhullohen këtë drejti. Unë mundem nesër me prodhu këmishën ma kvalitativë në bukë. Mundem nesër me prodhu këmishën edhe ma të lirë në bukë. Unë nuk do të kam shansë atë këmishë
me e pasu e në tre. Unë me shi këtu dikon, prende familjarë, po i dion në tregu global. Por asy se asa i kërishe në vitë, e, brendi, si të shumë. Do të të ndodhë brendimi, ekonomia e Kosovës e rajonit do të jetë një mekanizmë global, nuk ka nevoja ta me përkryjë një prodhën preja dheri në zërë, por do të kryjë vetëm një pjesë të ati prodhimit, dhe tjetë globale dhe normalisht të... Për këtë mu më thetë shumë herë intuita. Shumë gjone këndon nga intuita. Dhe intuita nuk është diçka që e bon nga vetëdija. Intuita vjen nga mos vetëdija, vjen kështu. Automatikisht intuicion edhe e bon. Jeti kur mendon për një njeri, dhe në bas dy hopave e shefat njeri. Ajo është intuita. Edhe shumë herë një kur karon dhe në diçka se duhet me bon dhe e këmbo. Dhe the, intuita është një gjohë e cila nuk duhet me ngersuat, asë një herë. Dhe nëse juve ju bjen me në kështu diçka, mos e haroni atë se intuita kalon, vjen edhe kalon, por ndalën e atë, edhe kryjnë atë që ka i thetë intuita e juve. Vjen pa vedije, nëse vedije shumë i borë së funksionon, duhet me orë pa vedije. Dhe thetë, nëse dërën i bo venë vetës, me qërë transition, tuhet të pronit me përkushtim, dashuri, kreativitet, këmbullje, guxim dhe normalisht profesionalizmi, pa profesionalizm duhet, por profesionalizmi sot dhe se nuk je vetë profesionisti mund është me e dhe profesionalizmi edhe este përpara me programit e juja. Por, këtu në vojitet diçka, gjdo gjo që e boni ju duhni me qenë konstruktiv, edhe pozitiv në atë. Nëse ju filloni me prodhu një revolje, edhe nëse e revolje është për me shkatru, dhe aty do të thëja që musë dhe prodhu fare. Por nëse prodhoni diçka që i hënë humanizmit në përvërim, për kry një punë konstruktive, bërë atë. Dhe është fakt për atë njeri i cili vepron dhe atë e përqen gjithmonë konstruktiviteti. Ëndra dhe imaginota për diçka, është ajo imaginota se ti duhesh me ndru diçka, jo me ndru, po ti i thojnë atë që po shepona, me paramendu e imaginon atë kreativiteti dhe krijon idejë. Ato do gjithmonë ky veprim duhet të jetë edhe në një formë injurosur me pozitivitet, edhe konstruktivitet. Asnjëherë mos të bëhet diçka për inoti dikujt tjetër, por nëse ka diçka që ju jeni duke bërë si ai, ju doni vetëm menduar ku mundeni ju me plotësu atë. Kolegën që ka diçka, vetëm ku mundeni me plotësu atë, po jo që ju me bo atë edhe me shkatërru atë. Se nuk është konstruktive. Kjeri kreativ, duhet të thonë me njerë, unë e këndarë të njerëzë që jënë estravenzë. Estravenzët jënë njerëzë të hapë, njerëzë që reflektojnë, njerëzë që eqen krye gafë, njerëzë që nuk mbojnë asë gjohë fshetës. Ata të regojnë për arritje, për problemet, dhe jë njerës shumë kreativ. Dhe nëse shqyqoj tash, filloj prej filestarve që kanë kriju firma globale dhe i studioj akterët e tyre, por vetë ku konkluzion që bitur 95% i përkosën sër botës estranjës, jo intranjës. Intraverzët jënë shumë nevojshëm për këtë bërë, por jo edhe për suksesin e bizneseve atë që ne tentojmë këtu të zbulim në poshtarë. Ideja
është e fuqishme i thash dhe një ide të tillë njerëzit të tipologjisë që që i përfosin të tipave estravet janë plot me to, plot me ide. Dhe ata e provojnë 1, 2, 3, 4, sigurisht ka, të që nuk rinë nga fare, po vetëm provojnë ide të ndryshme. Dhe me ta është vërësi punon. Unë në botën, në jetën ti me biznesit, kom dashë të punoj me ata njës. Dhe po e thomë një shambu, krejtësisht, kërë e një mimozër, mimozër nëmër 2, dhe kom po atë mimoza, një farë, një sforë e kom studiu si, si qëfar tipi është. Dyshi. Po, dyshi. Nuk përgatë për dyshi, një që është një vërështë. Po, dyshi dhe mu ka, ka impresionuar me atë asit e soja për komunikim. Me asit e soja për krimin e marrëdhënje në që përqunë, marrëdhënje. Me marrë e dhe dhe për asit e soja e për kreativitetin e soja. Dhe me një herë, kja ne bisedojmë dhe vazhdojmë punë në zbashku dhe jipet një punë atë që komplikuar kësa me bo, sa që kureshtar me po, që ka pëndu. Vetëm një shatë e mund të apë. Urdo? Vetëm një shi mund të apë. Ashtë, ashtë. Dhe kjo, kjo e bon atë punë me shumë për kushtetë. Edhe sot e bon të një të punë. Dhe në... Me shumë për ju është punoj në këtë mënyrë. Nuk ka knasi më të madhe se sa punon me njerëz që kanë dëshirë të veprojnë. Nëse dikush nuk ka dëshirë të veprojë, ai ka më kryt, ka më mbyll në vetën edhe ti tash fillo e shpjegoj atij. E shpjegoj, e shpjegoj, e shpjegoj. E lodhesh me ta, edhe prapë në fund nuk je sigur që ta bën. Nuk je sigur për arsye se ai mbyllet në vetë vetën, te i shkjedojnë, ai ku me ditë, ku me ndonë, edhe nuk i interesën ai ku. Dhe thëtë, duesh me dashtë më të. Duesh me dashtë atë që, për atë që ti diskutonat, duesh të implementat. Dhe në mos, dhe se ki, hëllo, shoqe, shoqe, më të regonë. Nuk është të rasit që, për të implementim ideje, dhe thëtë, është investim i madhë në energjisë tonë në implementimit, pozitivitetit tonë. Dhe ajo gjatë implementimit kryon një farë dashurije, një farë ljumëturije. Dhe unë të këmë po, se herë që të përnu, se kërë i ka posë praktikisht me e reformu de facto gjithë antarësini e apërës dhe gjithë problemet për cilja e probleme që në të lidhëra me këqëtër, dhe kja i ka bërë ato me buzë qeshën që të mundë. Dukë asë një herë duke më sonë se ka probleme dhe unë po e abandonoj këtë. Mirë po, i ka të i kalu ato. Psike të i kalu vetëm me vërnet shumë të madhë. Në buzë ako edhe sens në ledzimin e njerëzve. Kja denë shumë mirë, nuk unë ka thonë për këtë, për unë e di që kjo është e aftë për t'i lezu njerëzit. Për t'i lezu dhe për t'i klasifiku shumë për njerëzit dhe për t'ja gjithë vende në tyre. Dhe unë e observoj shumë herë, nuk e thonë mazë gjonë, por e observoj dhe edhe këtë asë e kje. Në fakti që po t'lasë për një mozë, po më posë fatën me punë në të të. Gjatë punës, se cili për nesh, dhe mi mozë e ka posë adonë e këmë atë, dhoni me bu një kriter, vetë kontrolën, që mos t'ju merë ka një herë puna, dhe thoni se s'ka zhjidhje, i merë me ato i jekë i në shkymi, letra për tavullime, si gjume, qore, më shumë i tavullime, jo, dhoni me kriju një fa kriterit vetë kontrolën. Vetë kontroli është një mekanizm shtes
që ju shtyn drejt, ju shtyn drejt e suksesit dhe vetë kontroli krijon edhe në fakt stabiliteti emocional. Emocionet neve shumë herë na kryojnë shumë probleme. Tash në momentit, dy minutat e parë, kreç ka jemi këtu, jemi në gjendje në kryje tavolina. Për mas dy minutave, neve na kalon ajo se nuk jetojnë me të keqen edhe jemi të lirur nga ajo. Unë për vetë për këtë disa të një formë. Qabë, në moment. Por, unë ju liru, por asy se nuk mundin me jetu me të keqen. Dhe këto janë njerëzit, këta janë njerëzit cilë janë estravers, të fetë ata e shprehin një publike edhe në kry puna. Kurse, dikush tjetër jeton me të keqen, jeton, ata janë të rrezikshëm. Asë një herë, mos me ndoni se keni dështu. Nuk ka dështemi biznes. Nuk ka dështemi biznes. Dëshmës ka vetëm përseritje, tentativa, por nuk ka dëshmë. Dhe në shemën më të mirë, do të ju thoja që pronori i Alibabës, ku më pasë rastin, me qenë edhe një ligjerat që ka pasë në Hong Kong, ku e shofë se ishte aty dhe shkova të pacient. Po të rostën, po të mundësime dhe me është të i duhet ati. Nëse është qënë si njeri, nuk kondë një paramendim, nuk mund me kryu në një paramendim se vjenë për një familje borgjeze apo një shka tjetë, po është një njeri jasë zakonisht i thjeshtë. Dhe ajë fillon dhe thotë se unë kam në dështu 30 njëtë, por nuk kom dëshkuve në finalin, unë kom përfitu prej asaj. Dhe dështimi e ti praktikisht shifet, aje konsiderën si dështim, aje thështë se ka qenë shumë i dokë matematikë. Asni herë prej 120 pikave ku keshë në ndërni egzant matematikës, dështë një e ka posë drejtë, edhe ka rapë i matematikës. Ka tentu të gjejë punë, disa kompani, në bile-bile edhe Kentucky Fried Chicken, dhe nuk e pranohë në atë, por atësy se s'ka paracin dhe një kvalitet. Qëka përnaj, se fëmi a i kështë shkuë për shpis në një biciklet, në një hotel aty ofër, dhe gjdo ditë të shkuë dhe gjdo i hujë që ka qenë aty duke ju ofru aty edhe duke furë, një shka palinje. Dhe tëllë e ndaqa njerëzit që të flasin në mu, isha kur e shkarë në mësu anglisht, aje më shkarë të mu. Edhe elementit e parët anglishtës të mësuve me të hurit, pa një rejtë të mësimit. E krym një fakultet, punon si mësus, në vitin 95 shkarë në shtetë të bashkuar të Amerikës edhe a herën e parë vjen në kontakt me kompjuter edhe me një ka qenë një farë modelik ku në atë ku ka kushtu shumë shkrajt, ka qenë një ma, por ke posë internet për viso ke vijë. Ta shenë ato internetit e vetë që mund një mënë dhe një të më këtë. Dhe ajë shkon dhe mas shumë përkjekjeve shkon të një miki i ti, dhe ajmi i thotë që që në Amerikë s'ka rrugdojë, duhet dhe të me punu. Ajë këthejet në shpinë e vetë dhe prapë bon atë uren e ndërlidhe, shkon atje dhe të nëton ideja ti. Thotë se une shqoban në Google nuk e gjeja Kina edhe fjalin birë nuk e gjeja. Dhe unë e poshë atë që ka një zbratësit mo dhe ka një fushë të fa përpunume këtë në Google. Dhe ajë i praktikisht atë thët është fushë e me ku unë punoj. Dhe ajë arrinë me komunitetin kines, atjerë me gjithë një donacion për 60.000 dolare,
dhe praktikisht aty e fillon atë punën e ti, e kryon të platformën e ti dhe sot praktikisht është njeri u maj pasur në botë. Dhe për e pytë, këto dështim pas dështimit, dështim pas dështimit, ta e thështë se vetëm qka po me punë, nuk po më doshtë t'jem aji prapë po e kundru gjatë jetër nëse këvishen edhe prapë me jetën punë e kundon. Edhe dhere sa e këm gjithë momentin. Edhe i mundin thonë, nuk ka dështim, ju duni nëse bunin një tentativ dhe nuk shpon, ju duni me bunin një tentativ tjetër. Edhe fizicientet e mëdhaj praktikisht kanë dështuar në tentativën e parë me përkry atë qëllimin e vetë, ata e gjënë kanë të tentuar shumë herë. Gjdo tentativ ty të bonë matë fort, bonë matë kureshtar dhe ta lecën punën e orë tjeri të suksesi. Do të doja të thonë edhe dishka njerëzit sukses shumë, ju lutën prapë, ju thonë, nuk po flasë për i vetë vetës, po flasë për i njerëzit që i njëfë. Njerëzit e suksesun kryojnë, një farë, mundësie, edhe financiare, por kryojnë edhe që është në orë edhe një standart njësor, dhe ata njerëz nuk e njerëz të këshi, e njerëz të mirë, normalisht. Dhe... Një kinezë është po prasë, në ndryshë. Dhe pre një kinezit, me morë diçka, duhet një ndërmarsie modë. Zotin ma është filantropë. A i ka tri platforma filantropike dhe a i bolë një gjirë prej 9 miliardesh në jetë vetëm për filantropi. Normalisht në kjo në mjetë që a i po bonë gjirë, nuk asonë, dhe jakë aty ku duhet. Normalisht në njerë i biznesit, i sukseshëm, falë energjisë tina, falë shpirë barëfësisë tina, se këto janë thashë në filmrim, falë zemër gjësisë ti, ajo është në limi. Dhe ata normalisht përfundojnë, gjithmonë t'jenë edhe filantropë dalëmarë. Kështu që, juve ju prejtë kjo, ju jeni gjithë njerës të mirë dhe ju do t'jeni ata për cilët brezat do t'fjasë. Nuk është në shtëpi, nuk është utopi, edhe këtu duhet kthejmë pak të zotin Gjekma, që thëtë se njerëzit kryojnë ide dhere moshën 20-30 vjeqare. Kryojnë shumë ide, kryojnë fajra, ide. Dhe është një farë, aj parashef prej 30-20 vjetë, një farë kohë refleksion. Ose shqyqojnë qka pëndonë, observojnë. Dhe shofin prej këtë të tyre ideje, qka ka bo, e nxerën atë ideje koha cilës i ka orë. Thamë ma po se ideja është të fuqishme kër i vjen koha. Dhe e parashet se të njerët të thotë nëse dikush ka ndërmen me bo një qka, a i duhet të bëjsh mes mas lartin, mes 20-50 vjetëve. Në thëtë, kjo është taj terminit kur duhet të ti të realizohësh. Se ma heret mundesh me bo gabime, ma vorë prapë është vorë. Periuda 20-50 vjetë. Mirë po është një parafosh, kur me arritë këtë kohën 20-50 vjetë me realizohate, ti duesh me qenë një nëzënë si mirë dhe ke punu për shefin tonë. Dhe shefi jëtë ka qenë ljuptër në punën tonë, dhe të të ke qenë punëtori një e dikërë. Dhe ajo është të parafushë. Oshë parafushë. Mos pretendoni, ose mos pretendon dikur që shefit vetë
et ka shërby në njërë të keqe që mund të të me qenë vetë i sukseshëm. Të duesh të thetë që jesh i sukseshëm, i mirë për shkifin të, dhe ti ki shansat e në va që ti jesh i sukseshëm për vetë vetë. Dhe kjo, ajë për ashef po ashtu se në periume, 5-10 dhe 6 vjeçore, gabimet eventuale që i ke voti, ti përmisosh dhe të forcosh atë. Ta bojsh punën tonë që kërë ta bojsh gabimet. Masë moshës 60 vjeçore, të të mundesh vetëm me mësu tjertë dhe me i fut në atë biznes dhe ti me qenë mësus i mirë. Dhe fërë atë që e ke dhonë, tash duesh me, atë që e ke mësu, duesh me e transferu të këtë tjere. Për ata dhe jo rastësisht, thash se gjërat e mësura nuk logaritës si të mësura, nëse nuk je i aftë me i transmetu të të tjere. Dhe, pasuria është pjesë në njërit prapë pozitiv. Nuk shkojnë pasuria edhe në njërit negativ. Nuk shkojnë pasur. Ato janë dy pjesë që cilat duhet t'lirë. Dhe këto unë jam i bindë se duhet t'jetë ashtu. Kosovën time, për t'a bërë shtetë dinitos, është një sfidë e rodës. Një sfidë e rodës, për asyri se vëtëtia të që dëftar është shumë e rodë. Mund vje keqë me thonë, kur thonë për këtë tërë, për qëtëtarë për Kosovës, atër kom edhe familjen time, jom edhe vetë, të vetë, edhe fëmijët e mi e gjithë. Dhe unë kam jashtë zakonisht, unë hezitoj, me thonë se ne jemi mirë tani. Ne shoqërinë tonë e kemi drejtuar jo një dinitosë. Dhe doja shumë të shokë punë ndërmarsi të shumëta ato që i bënë Mimoza sotë familjë. Por arsye se këto gritët dhe dhja, sporë, dhe dhja të njerëzë. Ai njeri që është i vedeshëm punën e klasifikon si mundësin e vetme për i jetë më të mirë. Dhe në Kosovë njerët nuk në ndonë shumë. Ne e nëse i meni tri, të thetë, a i thetë po në du punë, pa nuk o ide që ka të du punë. Nuk o ide, nëse e mera të dhe e fudi për në punu, a i nuk është i informurë fare në të që ka të punu. Dhe kjo është ajo tragedia ju, që ne jemi të kutum në këtë situatë. Nëvojitet shumë kurse, nëvojitet shumë institucione cilat dhe të punonë në këtë mundë. Nuk është e rastit që onë edhe një programin të politikë në pasë rri aftësimin e njerëzë në Kosovë. Sa juristë kemi sot që brevi dhungëve, nuk i njofi, kanë qenë studentë shumë të mirë, nuk i njofi të shumë ata, ata e nuk papu në dikon, kështu, dhe ajo është i kapital i vdekur për mirë. Dhe unë kësha, a, onën tjetër i kemi dikon me 100 mija, 500 milion i kemi të pa që presin fuqit në tonë. Dhe unë ideja i me ka qenë pse këta njerët musmi këthy në shkollat notës, në romjes, me i rjaftësu, edhe me pregatit, edhe Kosovat sportive që rrinë bosh me i këtyje me workshopet dhe ato lënë cilat janë dhe vetëve javë jakë lënë javë lënë në gjykatës normal atyre si bëqëf edhe të trajtojnë të lënë. Por ajo nuk pëndodhë. Nuk pëndodhë po ashtu edhe me rjaftësimin e rrimis. Ne kemi ta shkërkesat më do, shambull, motrat medicinale, shkojnë përnër një jashtë, jonë duke shkuat, por ato nuk mund të përdojnë kështu si që i kemi jafësuna ato shkojnë dhe duhet pagurim, dikone dhe për 6 mund të jafësojnë për në mund me kry punë.
do të thëtë në kjenë nevoj për rjafësi. Por në dryshe, ndodhë kjo, që në spitalje tona, tek pacienti që është aty, shkon motra medicinore, me durin që i pa kështu, thëtë si ki pun, a i thëtë, pun të ashtë e konkohën e barën, a i ki barënë, s'ko më në spital, ti duhet më në barënë, thëtë shko dhe i barënët edhe unë e vje ty, ti ja barënët, jam bërderën edhe shko, unë e vetë e konkohën me qyku, qërë e po është vedia këto, dhe me këtë vedia ne nuk jenë, nuk mundim në shkullat, dhe para se të prëntojnë autostrada ka 2 miliard, para se të prëntojnë që mundin, në uvidin autostrada, për mundin më bërë dhe marki, na të të regullojnë nësë gjona vitale, se na të ndikojnë drejt për zrejti në edukimin e drejt të qytetarëve. Unë kom posë edhe një gjonë, edhe për frynë. Gjdo njeri duhet me posë një udhërëfys shpirtëror, cilën ajtë duhet me e kërpju në jetë. Gjene diken një njeri sukseshëm, asaj fushë t'jurjen, dhe filoni me e studiu atë, filoni me e kopiu atë. Por me e kopiu në njërë, kështu, në detaj. Kopion atë edhe si ecaj, kopion atë edhe si u drejtuat njërëzit, kopion edhe gjestit e ti. Dhe nëse ju jeni aftë me e kopiu atë, ju do të kopion atë edhe në suksesin e ti. Unë kom post, disa tre njërës, njëherë në fëmiri, në fëmiri këmë posë si udhërëfys shpirtëror ka qenë gjyshi. Tani për biznes ka qenë shefi jenë ku këmë punu 13 vite. Dhe kër i thashtë se do një me qenë i mirë për shefin e juj, si është tjene i mirë për shefin e juj, është si para kështë tjene i mirë biznes. E unë këmë qenë shumë i mirë për te. Do të të edhe në biznes këmë qenë i mirë. Dhe, globalisht, kom posë një rritë që unë nuk e për një rrëtë, kom posë më për një rrëtë, ku më bledzu lirë dhe ti, ajo është Armen Hammer. Një rritë që ka ndihmu humanizmin shumë, dhe një rritë që ka bërë një kodhijë në botë. Dhe unë kom dosë gjithmonë, i kom posë filmat e ti, dhe kom dosë gjithmonë me kopjuat e. Kështu që nuk është mërë, nuk është fare me kopju, me gjithë një idarë, ose një, unë e qujë, një udhërëfys që të regon rrugën, e juj idealë, dhe bënate. Unë pëndohen këtu, edhe kërkojnë vjesë, në është shumë gjatë, zgjatë të kjo. Doshta me nda me ju një nësert të bagajët të eksperiencës time, a eksperiencë kam shumë, se gjdo gjohë që është bo ekskluzivisht nga puna e ime. Gjdo mardhënje kryur është po është kryur vetëm nga unë edhe nga unësia ime, edhe nga edukata ime. Edukatë cilën e këmë të ashikun përve ka familje ime. Gjdo gjë që do të bëjë, do të bëjë sigurisht duke u bazuar po ashtu nga mësimi i jetës. Dhe duke ditur se njerëzit kanë nevojë për njerëzit dhe nuk do të ishte njerëzore nëse do të ndëpritej marrëdhëniet mes njerëzve. Sa ma tepër në dhëmë me njërës, ashtë ma tepër aftësi dhe mundësi për sukses. Mi mosë falenderoj shumë për mundësime dhe, edhe dëshiroj shumë dhe, dëshiroj që edhe ma tepër punosh me njërës,
se edhe një herë për thëm, këta njerë që në shokë këtu, këta janë njerës që kryojnë energji pozitive, njerës që dhe tjenë kryet bizneseve një dit, dhe mos harrose, unë do të kontriboj qështjen tonë dhe kauzën tonë dhe aty ku mundë. Faleminderit shumë. Është fatë për komin toti është një filantrop, ka të sukseshëm dhe që ka dhe në emër Shqipërisë. Faleminderit. Po gjithashtu edhe të merë një shëmirën, se të janë shumë e vlerë, që fjallë ka të jamatë në brendinë e sa. Falinderit shumë të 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 të